të shtëpisë pastaj nuk mbarojnë ndonjëherë, se më duhet edhe të laj dhe të shplaj patjetër. I bëm vetë këto. Merresh vetë këto. I bëj vetë. Sigurisht se nuk është koha për të ftuar një, por përgjithsisht unë i bëj vetë, nuk e kam problem. Nuk të ka sikletosur këto kohë që për shkak duhet merresh me shtëpinë, duhet ta mbash. Nga fillimi në fund, se të gjithë. Jo, po jam bërë pak manjak. Ashtu. Pra edhe nëse shoh një kokrisë të vogël pluhuri, e marr direkt leckën ta pastroj, se është dhe kjo frika e higjienës që duhet të jetë maksimale. Por jo, do të thënë, madje po e shijoj, po zbuleca kështu gjëra në shtëpi që se kam të vogël, por shumë të garkuar dhe shumë gjëra i kisha haruar siç e thënë. Po një shtëpinë me këtë rast. Shtëpinë dhe veten, megjithëse un kam ardhenë shumë mirë me veten dhe me vetminë, e njoh mjaftueshëm dhe më pëlqen të ndaj kohë me veten, po për rritës e vërtetës, vetëmi për e ndjej pa këto ko, sëpse shpia ime është gjithmonë plot me njerës, qoftë afërm, qoftë miq, dhe këto ko nuk kam ftuar askënd, kështu që të themin në këtë prag 22 vjetori, unë po ndjej për herë të parë në jetën time disi vetmin. Jo, dëgjo, është kalimtare, nuk e vetëm ti. Po, po, e qartë. Janë të gjithë njerëzit që jetojnë vetëm dhe të cilët të kanë menduar jetë në tyre ta kenë, jo me një partner, por të kenë miqë shokë, sepse jetë është dhe ajo, familje është dhe ajo. Por duke sikur, po, është një zgjedhje, po në këto ditët e karantinës ti është vetëm është vërtet, por lajmi mirë është që do mbaroj kjo karantinë dhe do t'i rikthehemi edhe siç ka qenë. Prapë shtëpia do jetë plot me miq, me shok, me njerëz që do të pish një gotë, kështu që do vazhdoj jeta, nuk do ndalet, nuk ka nga t'ja mbaj. Jo, patjetër, jeta vazhdon gjithmonë. Kjo është e sigurt, çështja është vetëm me çfarë kosto. Edhe unë uroj që kosto dhe për fat mirë, të paktën në vendin ton, duket që deri tani let me çfarë shikojmë në Itali, në Spanjë, janë vërtet shifrat ronditse. Thank you.